Szemesek ujjam csíptak, egy kurva lett mindaj bóra, örát lép, hangasztjám bóra. Egy kurva lett mindaj bóra, örát lép, hangasztjám bóra. Csámadani via via, Tënderuar përfaqësues të komunës, të nderuara familje të dëshmorëve, e nderuara familje e dëshmorit Bafti Haxhiu, të nderuar mësimdhënës, nxënës, si dhe ju musafir, kam nderin t'ju përshëndes dhe t'ju uroj mirëseardhje me rastin e manifestimit të ditës së shkollës, respektivisht 25 vjetorit të rënjes heroike të dëshmorit të kombit Bafti Haxhiu. Zonja dhe zotri, me këtë rast, ftoj drejtorin e shkollës, zotri Afrim Rustemi, që të shpallë të hapur këtë manifestim. E nderuara familje Haxhiu, të nderuar përfaqësues të komunës, Drejtoresha e Arsimit, Arta Ajeti, kryesues i kuvendit, Zoti Bekim Azizi, dhe drejtorët tjerë që janë prezent, e nderuara deputete e Parlamentit Kosovës, Zonja Mirlinda Tishuku Sadiku, bashkëluftar të dëshmorit Bafti Haxhiu, kryetari organizatës së veteranëve të UÇK-s, Zoti Abdul Bajrami, dhe kryetari familjeve të dëshmorëve, Gjevgjet Ademi, komandant i stacionit policor në Viti, Afrim Halili, dhe ju përfaqësues të partive politike, Zoti Ademi. Ju përshëndes të gjithve dhe mirë si keni ardhur në manifestimin kushtuar ditës së shkollës dhe 25 vjetorit të rinës heroike, të dëshmorit dhe herojt të kombit Bafti Haxhiu. Të nderuar mësimdhënës të dashur nxënës, urime dita e shkollës. Në cilësinë e drejtorit të shkollës, po i paraqes veçoritë themelore të historikut të shkollës,
të mesme të ulë bafti Haxhiu në viti, sfidat dhe sukseset. Të nderuar të pranishëm, pushteti sërb në vitet 50-ta, pikresh në vitin 1956-57, mbylli shkollat shqipe në përfshatrat e komunës sonë, në emër të reformave në arsim, duke u arsyetuar se rjeti shkollor në Kosovë ishte më i shpesh se ai në Serbi. Prandaj, në vitin shkollor 1956-57, u bashkuan shkollat shqipe me ato sërbe dhe u formuan vetëm 4 qendra shkollore në tërë teritorin e komunës së Vitis dhe atë në Viti, Pozharan, Goshic dhe Vrbovc. Prandaj, në vitin shkollor 1956-57, në shkollën tonë u hap cikli lartë i shkollës 8 vjeçare me mësim në gjuhën shqipe. Mësimet i vijonin në atë vit shkollor 95 nxënës shqiptar, prej të cilëve 16 vajza. Drejtori i shkollës ishte sërb, kurse zëvendës drejtor ishte Isa Uka. Mësimdhënësit e parë shqiptar në shkollën tonë ishin Ejub Osmani, Muharrem Devaja, Isa Uka dhe Selim Musliu. Në mesin e nxënësve që kryen 8 vjeçare në shkollën tonë, brezi i parë i nxënësve shqiptar dhe pastaj vijuan shkollimin e mëtej, duke u bërë dhe personalitetet të dalluara arsimore e shkencore ishin doktor shkencor Angel Sejdaj, Rifat Ahmeti, doktor Rasim Hoxha, prof. Muj Berisha, Ramosh Misini, e shumë kuadra tjerë. Prandaj, kjo është shkolla e parë në qytetin e Vitis, ku mësimi filloi të zhvillohet në gjuhën shqipe. Kështu që procesi edukativ arsimor në gjuhën shqipe vazhdoi deri në vitin 1991, kur pushteti sërb i larguan të gjithë nxënësit dhe mësimdhënësit shqiptar nga objekti i tyre shkollor. Dhe nga ky vit, nxënësit tan kanë qenë të detyruar të mësonin në shtëpi shkolla me vendbanime të ndryshme. Kjo gjendje vazhdoi deri në përfundim të luftës. Pas përfundimit të luftës, nxënësit tan kthehen në objektin e tyre shkollor. Ndërkohë, nga 26 maj 2010, shkolla jonë pakëzot me emrin dëshmorit dhe heroj të kombit Bakhti Haxhiu. Në këtë vit shkollor, shkolla jonë numëron 650 nxënës me 32 paralele nga klasa e parë deri në klasën e 9, mirë po në shkollën tonë kemi edhe një klasë të bashkangjitur me fëmijë me nevojë të veçanta e vetëm janë në komunën e Vitinës. Emigrimi i nxënësve tan për fat të keq është në rritje edhe në shkollën tonë. Për fat na gëzon fakti që kemi edhe kthim të nxënësve nga jashtë, edhe pse numri është simbolik. Suksesit e shkollës tonë, edhe këtë vit shkollor, nxënësit e shkollës tonë janë kampion të sportit në futboll dhe basketboll. Po ashtu, nxënësja Suela, nxënësja klasës së 5-2, është përzgjedhur si leksuesja më e mirë në komunën e Vitinës, të cilën e përgëzojmë publikisht. Gjithashtu, nxënësja e klasës 4-2, Era Musliu, ka botuar librin për fëmijë Froni me shumë miq. Tani është në proces të përfundimit të librit të dytë. Nxënësës Era Musliu i urojmë suksesi tutje në botime tjera të radhës. Bashpunimi prind zëndës, mësim dhëndës është i mirë, uroj që ky bashpunim të rritet edhe më shumë. Dhe krejt në fund ju uroj të gjithve disponim të mirë në këtë manifestim. Ju faleminderit gjithve. Në vazhdim, biografin për dëshmorin Bakhti Haxhiu do të lexoj mësuesja Valdete Bilale. Kam nderin që sot para jush të shpalos biografin e dëshmorit Bakhti Necip Haxhiu. Bakhti Haxhiu lindi me 11 qershor të vitet 1955 në fshatin Skifteraj të komunës së Vitis. Shkollën fillore kreu në vendlindje, ndërsa të mesme në Vitin. Për shkak të kushteve të rënda ekonomike, nuk mundi të vazhdoj rrugtimin për të studiuar.
Paftiu erdhi në këtë jetë në kohën kur mbishiktarët e Kosovës kishte filluar aksioni famkeq për mbledhjen e armëve nga pishat e Karpateve. Në këto kohë të rënda do të rritej e kalitej ky lajmëtar liria. Zgjimi kombëtar që mori hot në vitin 1981, edhe Paftiu ne kishte mobilizuar shpirtërisht për të dhënë kontributin e tij ku mori pjesë në demonstrata në qytetin e Vitisë. Pas disa ditëve, policia serbe rrethoi qytetin dhe shtëpinë e familjes së Paftiut, ku më se 30 policë të njësisë speciale federative e bastisin shtëpinë e tij. Me pretekstin e armbajtjes pa leje dhe literaturës armiqësore. Paftiu ishte i vendosur që në asnjë mënyrë të mos dorëzonte armët që kishte. Ai mbushi pushkën për rezistencë të hapur, por me urdhër të plakut të shtëpisë nuk e kishte shkrepur, nga se pasojat për familjen dhe fshatin do të ishin fatale. Me këtë rast, policia arrestoi Paftiun dhe tre vëllezërit e tij. Ata në orë të tëra u torturuan nga policia serbe në stacionin policor, por që të gjithë vëllezërit ishin qëndruar stoikisht dhe në asnjë moment nuk ishin kthyer. Duke parë se veprimtaria e tij në atë ishte pa mundur, vendosi përkohësisht të largohej nga vendlindja dhe të marrë rrugën e mërgimit. A i kaloi në këmbë kufirin Sloveni, Austri dhe Austri, Zvicër. Në Zvicër takohet me shok e veprimtar të tjerë, ku pandërprej do të punoj dhe veproj për lirinë e Atzeut. Sa herë që kthehej nga mërgimi, asnjëherë nuk i shpëtonte syrët të fshehtë të UDP-s serbe e cila e ndiqte këmba këmbës. Në vend se të çmallej me vendlindjen dhe farefisin, thirrej nga sigurima dhe merrej në pyetje për veprimtarinë e tij dhe të shqiptarëve në diasporë. Ishte dhjetori i vitit 1994, kur policia serbe në qytetin në qendër të Vitisë bëri përpjekje të rrufeshme për të arrestuar Paftiun. Me guximin dhe vendosmërinë që kishte, nuk u dorëzua. Por së bashku me Nipa dhe kushërinë e tij, qarmatosën dhe rrahën policët serbë. Komanda policore serbe në Viti, duke nuhatur atë që mund të ndote, kërkoi të qetësoj situata me kushtet që askush nuk do të mirëri në përgjithësi. Me dhënjën e kushtimet për luftë, Paftiu, së bashku me një partë ti, kishe lënë jetën e mërgimit në Zvicër dhe Gjermani. Morën rrugën për në Shqipëri, për të mobilizuar në ushtrinë shtirëtare të Kosovës në qendrën stërvitore të Burelit. Në sajtë të aftësive organizative, ushtarak emërtohet së vendës komandant kompanije të PD në drejtimin taktik 23 të UÇK-s në operacionin Shigjeta zona operative Pashtrikut. Me municione supe me sajper në kra, ishte betuar se në Kosovë dhe të hynte vertikalisht pa u kërusur në për istikame. Pas shumë luftime shfrontale, një plumb snajperi i bie mu në zemër këti uragani lufte për të kaluar në përjetësi më 26 maj 1999 në Goroshuk të Hasit në Pashtrikun legjendar. A i dhe shokët e rënd i bëjnëroja atë dheut në qëto maj të luleve, i shfaqët lavdia dhe rënja atyre për të ringritur përjetësisht. Lavdi! Të nderuar të praneshëm, pas biografisë të dëshmorit, radhën e kanë fjalët për shëndetëse. Ftoj nga institucionet komunale zonjën Arta Ajeti për një fjalë për shëndetëse. Nderuar kryesuesi i Kuvendit, zotri Bekim Azizi, nderuari drejtori i shkollës, zotri Afrim Rustemi, nderuara familje e dëshmorit, Pafti Haxhiu, drejtor të drejtorisë, të nderuara shoqata të dalë nga lufta, shoqata e familjes të dëshmorëve, komandanti i stacionit policor, zotri Afrim Halili, falni,
Deputet të Kuvendit të Kosovës, Zonja Tishukaj, përfaqësues të partisë politike, Zotria Demi, drejtor shkollash, mësimdhënës, të dashur nxënës, në emër të kryetarit të komunës dhe në emër të drejtorisë arsimit, urime dita e shkollës. Dhe një pozisht, lavdi dëshmorit të kombit, Bafti Haxhiu, emër që me krenari e mbarë shkolla juaj. Në këtë ditë të veçantë, do t'ju falënderoj të gjithë për përkushtimin dhe punën tuaj të palëshme në arsimin e fëmijëve tanë. Dita e shkollës është një ngjarje e rëndësishme për shumë nxënës. Është një kohë për të festuar dhe për të reflektuar mbi arritjet dhe përvojat e kaluara. Kjo ditë është një mundësi për të ndarë emocione dhe kujtime me shoqërinë tuaj shkollore. Ashtu dua të shpreh edhe një falënderim të veçantë dhe të ngrohtë për mësimdhënësit, të cilët janë vërtet të mrekullueshëm dhe kanë krijuar një mjedis mësimor, mbështetës dhe frymëzues. Po ashtu dhe për kohën dhe energjinë që i kushtoni arsimimit të fëmijëve tanë. Le të shpresojmë që ky vit shkollor të jetë një vit i suksesshëm për ju dhe të gjithë nxënësit. Ne si drejtori do të vazhdojmë të krijojmë kushte edhe më të mira për mësimdhënje, në PD objektet shkollore tona. Urime edhe një herë dita e shkollës dhe lavdi dëshmorit të kombit Bafti Haxhiu. Faleminderit. Në emër të familjeve të dëshmorëve dhe veteranëve të luftës, ftojmë zotrin Xherxhet Ademi për një fjalë rasti. Përshëndetje për gjithë të pranishmit. Të nderuar familjet e dëshmorëve invalid dhe veteranë të ushtrisë ndërtare të Kosovës, të nderuar dhe shumë respektuara familja Haxhiu, të nderuar përfaqësues të institucioneve shtetërore dhe lokale të Republikës Kosovës, të nderuar përfaqësues të partive politike, të nderuar komandant i stacionit policor në Viti, mosafir të nderuar dhe ju gjithë të pranishëm. Mirë se keni ardhur në 25 vjetorin e rënjes heroike të dëshmorit të kombit Bafti Haxhiu. Bafti Haxhiu me shokët e tij pas treg legjendar ishin në betejën ku u konfrontuar me forcat serbe, jugoslave, maqedone dhe mercenar rus. Dhe pas një asaj betaje që u zhvillua atë, i bënën shumë humbje të mëdha forcave armike. Dhe korrën suksese të mëdha në atë betejë në ato kushte që kishin. Andaj, me lejoni që në emër të shoqata fetale nga lufta ushtrisë ndërtare të Kosovës, Dega Neveti, nxënësve dhe stafit shkollës, së bashku me drejtën ky heroj, ditën e shkollës duke ju uruar mësimdhënje dhe mësimdhënje në këtë tembull të dijes, i cili e mban emrin me krenari komandantit të Bafti Haxhiu. E nderuar familja Haxhiu, në këto qaste të dhimbjes së mërzisë, nuk jeni ju vetëm, sepse një të ditë do i dhimin bashkë me juve. Andaj edhe njerë, lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi dëshmorit Bafti Haxhiu, faleminderit për vëmendje. Të nderuar të pranishëm, tani në emër të familjes së dëshmorit Bafti Haxhiu, me fjalën Lyzim Haxhiu. Përshëndetje për gjithë, në emër të familjes, ju falënderoj për pesëmarrjet të gjithëve, shkollës ju uroj ditën e shkollës me drejtorit dhe mësimdhënësve dhe nxënësve, përshëndes shoqatat e dalura nga lufta, institucionet komunale, partitë politike, komandantin policor në Viti, veterant, dhe të gjithë pjesëmarrësit. Faleminderit për pjesëmarrjen.
Në vazhdim, mësafer të ndëruar do të shpallosin programin artistik për këtij të shkollës, i cili përmban poezi, skeqe e valle të interpretuara nga nxënësit e shkollës fillore të mesme të Ulët Pafte Haxhio. Në vazhdim, nxënësit e klasave të treta do të hapin programin me një performancë nga një valle popullore, e më pas nxënësja Arisa Haxhiu vjen me poezi kushtuar të shkollit Pafte Haxhio. Me nostalgji të kujtoj familja nxënëse dhe shkolla jonë. Faleminderit. Tutje vjen në skenë nxënësja Jonila Azeni me këngën për Akdheon. Dhe pas këti interpretimin nxënësja Orinda Azeni reciton poezinja shqipëtar, si dhe eseja Gruaja dikur dhe sot, dhe sot ka nxënësja Elma Pira. Thank you.
Sepse unë jam mërkimtar, Kujtjene bërbi, Molli më kamar, Ti do t'vish në vendin tëm, Ti përbati hyr, Shtratin kërzën, Vendi hyr, Do përn plota shumë, Ti përshpita, Ti përshqetë si, Të parë ton dhe kanon e mane, Në mërkim, mos me u të re, Të parë ton dhe kanon e mane, Në mërkim, mos me u të re, Dua je atë e në tëngë, Ku do që të shkosh të burro, Do të dua vendini me paritim, Edhe pse një nga nërë, ka t'il t'i ku mërkim. Gja më tonë një vija vija, e është Kosova, e është Shqipënia. Resi sa më qiftinia, o sa e mëve, e është Shqipënia. Gja më tonë një vija vija, e është Kosova, Jam shqiptar e Kosovar, Zote krenar, Zote bujar, Mbi këtë dhe që kam si fe, E përmbi fe, E kam vatan, E kam adhe, Që gjësh tër gjësh, Që brez pas brezi që gjithmon, Ti shko të rët, Ti shko për tët, Që lartë në red, Se jam barbar, Jo s'jam, Si për tete, si për qete, ti mali zi, po vendin te me dua, lirin e dua, e zua zot mbi mua, se jam këtu, kur s'kish njeri, kur s'kish kufi, asë që njeri, asë shkotë zi, se jam këtu, kur mali zi, ishi diri, kur nga në det, në tjetrin det, isha zot vetë, Unë jam këtu nga mote, kur vetë zote, e bëri fushën, fushën, mali, mali. Unë jam këtu e do jam, dem, papa, dem, sa mali të bëti hi, e hiri mali për sëri. Gruaja është kërësa me shajnë, me bukur, me furt në tokë. Është vetë jeta, një krijesë e cila vite me rodh, u shtëp, u torturua, u dhunua nga ata që konsideronin veten burra. Pamundësia për të shprehur ato ishte veshje i shortit të shoqërisë. Po, ishin mësuar të duronin dhimbjen për buzjen si grua. Po, ato ishin mësuar të mos ngritnin zërin. E të dëgjonin e heshtje. Ishin mësuar të duronin qdo të dorë që ngritën bitu. Një përgjigje për personazhin e libret, si kur të isha djallë. Një hem kryuar nga onë në pështetje të qdo femne në jetën tonë. Dia nuk është e vetë mja femër, e cila përjetoj këtë vuajtja. Me mira fatën këtë fatë të keqë, të cilat i përndjeko gjatë gjithë jetës të tëra. Është me rrëse të mendosh që sot vite kanë kaluar për atyre kurëve. Po prapë kemi burra që ma trejtojnë femnen, duke mos modë për asysh fokten, se nga një etil kanë ordur në jetë. Unë jam një vojzë, do i posesha në fytyr babajt, për të thënë se onë, malgimi ëtë, do jam bekimi ëtë, nëse do më shohër si të tilë, nëse zote, Vendo se që onë të lindja vojtë, du përbuzja, gjdo përbuzja. Du t'i tregoja botës, se e vetë mja forë së modhe, në botë jemi ne.
zona mrekullia vet, 1-7 mrekullinë të, e sot jam para jush, mbi këtë mos gjigantin njerëzish, qëndrej krenore që jam vojzë. Duroj duke
jam edhe ru. Dhe te e shilo qdo gjë, bote e gërë një më, je fëmi, je një fanar, je shë ëllë e margaritar. Je dritë që rindezë, shpirtin flotë, por jo të egrë. Kallë ti, largove te, je një ëllë, je një dritë. Jeni kënga që këndon, jeni kënga që këndon zogu, jeni djeli që botën di, po këto nuk jeni vetë, jeni ju dhe shokue. Në botën që u ashtë të përgjeta, në ju që shkronë vetën dhe përgjeta. Në botën tua nuk ka lalë asi dërime, po, po, në botën të ndë dhe në botën. Në mungisht të tëre, kjo botë të trazuar, do të ishte e gjithë të shkatë. Po, po, dhe në improjshë dhe në thakë. A ju zonë, gjithë të rësi, të bojnë në ndërë në jetë, të mësojnë të kuri, të bëhen të vërtej, të ndërtojnë të ndvej, mërë atë të të përësojnë, mri, gjithë botën të ndrej, si mrujnë e të të përësojnë. Tani, tani do të vijë në skenë zërësit e klasave të katërta me një vazhdim modern. Si dhe tutje, këngën Fjalët e Qiririt e interpreton solisti Ednair Avdilit, si dhe kori i fëmijëve. Thank you.
Oh.
Kurs Bade Emrahi'yle Kosovare, yani globalizasyon ve simit edar. Kifin kalende ruar, kismarin duar, kalende deroi, edin her, kishit ata që kontribuar për të një të shkollës. Dhe miru pashin dhe kapinit e radhës.